vonë kjo, është vonë. Jo, e di që është vonë. Ja, këto janë pame. Ky është momenti i flakës. Jo, s'është këtu flaka. Nuk është këtu, jo. Jagu e ke pra këtu është këtu. Jo, ka dalë në karon tjetër, nuk është ky fillimi, është vend tjetër fillimi. Është karon tjetër. Ja pra ku e ke, ja, urdhë. Ja, këto janë flakët e parë nga Big Market. Nuk është kjo këtu. Po sipas policisë më zotëri tani. Po jo më zot nisë, nuk është kjo, është në karon tjetër flaka që ka nisur. Është në karon tjetër flaka që ka nisur, është e hyrja e Big Marketit karon tjetër. Po ja pra ku e ke aty dhe Big Marketi e ke. Kjo është fasadë. O beni tani një gjë. Tash të bëjmë çik serioz, lutet së foli. Tani këto janë pamet që kanë nis flakën. Në bazë policisë. Jago e nga Big Marketi, kanë arrestuar një 2-3 vete nga Big Marketi sot. Menaxher, administrator çfarë janë. Qartë. Si çfarë them tani, të themi flakën krau tjetër, nuk e kemi. Kjo është flaka. Okej. Unë nuk e di nëse e kanë nxjerr policia këtë informacion. Por unë di që dje... Unë ta tregoj dot burimin. Unë po them... S'ka mos ka rëndësi, ja po të them unë tani, dje, mua më është dhënë tjetër pamje e fillimit flakës. Na e gjemë, na e sill, ma tregot atë që s'është me tim. Mund ta nxjerrim direkt, kjo ta marrë te raporti vullë. Ju e thoni me autorë raporti vullë. Patjetër, s'ka më problem, edhe nga syri bile. Dhe do ta jap edhe momenti kur ka filluar flaka. E qartë, shumë e qartë. Ajo që mua më bëri përshtypje ishte se dinamika e djegjes e flakës ishte e ndryshme në atë vend nga sipër, sepse digjej sipër paneli dhe perceptivi parë... Tani ti po thua flaka ka ardhur nga sipër, jo nga poshtë? Jo, nga poshtë. Nga poshtë më ka herë. Nga poshtë më ka herë. Ka herë mu në një cep ka herë. Që aty ka filluar flaka. Ishte në fakt dje, ose ishte edhe unë në studio, ishte një moment që na u tregua një video me... Dhe ishte momenti ku vraponin u duk shkëndia parë që ishte mu në cep të Big Marketit, po nga ana, po një të Big Market, po nga ana djathtë, në krau tjetër dhe shikoj po cili është ndryshimi nga kjo ana nga ana tjetër? Shikoj dikush që vraponte me vrap, pra ishte momenti që nga jashtë... Kurse këtu ke moment e flakëve. Ja, cili është ndryshimi? Ky është moment flakësh. Koli, cili është ndryshimi? Kjo është fasada jugore e objektit. Fasada jugore ka qenë një fasadë pa absolutisht asnjë xham, as dritare, dhe ishte masive. Ajo ka marrë para flakë dhe është djegur në mënyrë masive. Prej andej pasaj është përndarë në 2 krahët. Dhe kjo këtu është njëri nga krahët kur ka shpërthyer flaka mbasi ka marrë gjithë fasada. Prandaj të thash që nuk është këtu. Gjithë fasada... Po. Materiali që ju sapo ekspozuat këtu, çfarë rezistence ka ndaj deri në çfarë temperature duron para se të shpërthejnë ato flak, dhe e dyta, nëse ju duke bërë një analizë, duke qenë dhe vendngjarje, duke qenë dhe inxhinier, kush janë arsyet e kësaj flake? Të vërtetat, ka qenë rasti, një shëndi, apo është e qëllimshme e organizuar? Ja, ta japim. Ndoshta, okay, pyetja qëndron për të dy, me që edhe Eraldi është inxhinier, po. Ka thotë, me që se thashon. Të kuptojmë njëherë për çfarë po flasim. Po flasim për fasadën e ventiluar. Është shumë e nevojshme ta sqarojmë për publikun çfarë do të thotë kjo. Ne si inxhinier bashkë me Benin dhe çdo inxhinier tjetër e kupton jashtë mirë. Nëse ke një sob druri apo sob tymi, dhe jenë katin e fundit, apo në një shtëpi, në një vilë, ti ngrenë o gjakun në tillë që druri të filloj digjet tendencia të filloj të çlirohet. Kur e ndërton këtë sobën, ai ustaj i cili po e ndërton thot prit ta zjas pak këtë o gjakun, ta shtoj edhe 3-4 metra mbi nivelin e çatisë për shkak sepse rendimenti i zjarrit do të më i mirë. Që do të thotë që detyrimisht në prezencën e zjarrit, ajri kërkon të ekuilibroj presionin e saj, dhe sa më shumë të shkoj lart, ajo do ketë aq më tepër forcë. Pra zjarri do ketë dhe më tepër forcë dhe drujt do digjeshin më shpejt. Pra sa më shumë ta çosh oxhakun, drujt do digjet më shpejt. Në këtë rast kemi një oxhak që mund të tërheq, që tërheq. Në këtë rast kemi një oxhak që mund të jetë diku ke 30 metra, 25 metra, 30 metra. Shpejtësia e përhapjes zjarrit është e jashtëzakonshme në momentin e shkëndisë. Patjetër. Patjetër që aty duhet të ketë një vatër, se zjarri do diku të filloj të ngrihet. Pas prezantimin që bëri Beni, jam plotësisht dakord në aspektin e shtresës termike apo shtresës zjarrduruese, për të dhënë përgjigje edhe zotërisë së pyeti, që është e padjekshme. Në çdo lloj temperature ajo është e padjekshme. Dhe kjo nuk diskutohet. Është guri. Por po të ishte kjo, ne nuk do kishim problem. Po pra. Pra, nëse ky element do ekzistonte në gjithë fasadën, ne nuk do kishim problem. Edhe një herë po i kthehem asaj që thash më parë. Kemi një vatër zjarri që temperaturat mund të arrisin deri 1200 gradë. Varet nga materiali i cili janë izoluar. Ky lloj produkti që sapo profesori, se Beni është profesor i ndërkohë,
sodi në dukje është një material i cili në momentin e djegjes temperaturën më shkon dhe 1500 gradë. Dakor? Fasada e veshur me alukobondin që po flasim, ja një sekundë. Me alukobondin që po flasim duhet të jetë klasifikuar e padjekshme. Pra, ky është një rast, ky rast që ka ndodhur. Sa kuptova. Na shpjegoni sa ka shpjegoj. Ju thoni që kjo është e padjekshme, por kjo ç'a dojë zjarri. Stimulus për zjarri. Ja dhe pak, ja dhe pak. Ç'a dojë zjarri. Prandaj të flasë, pastaj do flasë. E kupton? Ja dhe pak se po arrit, po kërkoj të jap gjithë skemën, gjithë strukturën. Jo, por nuk shkon temperatura 1500 gradë në një zjarr sapo ka filluar. Po, shkon 1500. Mund të filloj, shkon 1500, po digjet hyrja brenda, dhe digjet materiali brenda dhe fillon të lejë. Jo zjarra sa. Nuk shkon. Po ta jap unë përgjigje për këtë, po dëgjoj një çfarë shpjegimi do bëjnë xhiri, pastaj do bëj unë. Momentin që do ta jap edhe flak, prandaj.